Miri duket se nuk ka ndërmend të ndalet as pas përfundimit të Big Brother VIP, duke vazhduar të jetë në qendër të vëmendjes me deklaratat e tij të forta. Në një intervistë të fundit në Top Channel, ai ka habitur publikun duke zbuluar se posedon foto nga shtrati me Selinin, por ka theksuar qartë se nuk do t'i publikojë ato kurrë. Kjo deklarat ka nxitur menjëherë reagime të shumta në rrjetet sociale, ku ndjekësit janë darë mes atyre që e mbështesin për vendimin për të ruajtur privatësinë dhe atyre që dyshojnë për qëllimet e tij. Por ajo që ka bërë edhe më shumë bujë është deklarata e tij drejt për drejt. Selin ka qenë e dashura ime. Kjo fjali ka ndezur diskutime të gjera dhe ka rikthyer në vëmendje marrëdhënien e tyre, e cila më parë ishte lënë në hije ose ishte përfolur vetëm në mënyrë të tërthartë. Publikimi i një fotoje nga shtrati, edhe pse pa detaje të qarta, ka shtuar më tej misterin dhe kuriozitetin e publikut. Shumë djegës e shohin këtë si një strategji për të qëndruar relevant në media edhe pas spektaklit, ndërsa të tjerë mendojnë se Miri po tregon një anë më personale dhe të sinqertë të jetës së tij. Megjithatë, fakti që ai ka zgjedhur të mos publikojë materialet që pretendon se ka, mund të interpretohet si një përpjekje për të ruajtur një kufi etik, pavarësisht deklaratave të forta. E gjithë kjo situatë ka bërë që emrat e Mirit dhe Selinit të jenë sërish në qendër të vëmendjes, duke treguar se ndikimi i Big Brother VIP vazhdon edhe pas përfundimit të tij. Nëse këto deklarata do të kenë pasoja të tjera, apo do të mbeten thjesht në nivelin e zhurmës mediatike, mbetet për tu parë.